Syltjash në furrë është receta për sot, një recetë e thjeshtë me pak përbërës dhe tepër e shijshme. Vazhdo me përgatitjen. Në një tenxhere kam hedhur gjysmë gotë e oriz, të cilën e kam larë më parë, më pas do të hedh një gotë ujë, rreth 200 ml, dhe do ta lej të ziejë derisa uji të ketë avulluar plotësisht. Pasi uji ka avulluar, do t'i hedh rreth 800 ml qumësht. E lem të ziejë në temperaturë të ulët duke e trazuar vazhdimisht. Duhet kemi kujdes që mos na ngjisë masa. Unë qumështin nuk ja hedh të gjithë një herësh, ja hedh në 2 pjesë, kur e shoh që pjesën e parë e ka pirë dhe është trashur masa, e hedh pjesën tjetër, por mund ta hidhni edhe të gjithë një herësh pa problem. Pasi ja hedhe pjesën tjetër të qumshit, e le të ziejë derisa masa të trashet dhe orizi të ketë zier plotësisht. Më pas i hedh një gotë sheqer. Nëse e doni më të ëmbël, mund t'i hidhni më shumë, në të kundërt më pak. Nëse syltjashin e doni më të trash, mund t'i hidhni pak Nese shtete për zier me qumësht. Unë nuk i hedh, nuk më pëlqen shumë i trash syltjashi. Syltjashin do ta vendosim në enat e baltës, të cilët më pas do t'i vendosim në furrë. Tavat e baltës i kam vendosur në një tepsi, në cilën do të hedh një gotë ujë ose derisa të mbulohet fundi i tavave dhe do ta vendos në furrë me 200 gradë për 15 minuta. Furra duhet jetë ngrohur më parë. Pas 15 minutash, syltjashi është gati. Nëse dëshironi, mund t'i hidhni arra sipër ose kanellë ose çfarë do që të keni dëshirë. Nëse e provoni, ju bëftë mirë. Dhe nëse video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit!